një avancim teknologjik ose një lloj zbulimi që lidhet me armën bërthamore, kryet edhe një lloj testimi. Do të thotë që nëse ka një testim nga Shtetet Bashkuara, ne do të kundërpërgjigjemi me të njëjtën monedh teknologjikisht. Por jo përdorimin e armës bërthamore të cilën ai e përjashtoi. Ndoshta dhe kjo është edhe pyetja që ushtrohet më së shumti. Jo, ai e përjashtoi, ne nuk do. Gjatë këtij viti, por sidomos sot pas kësaj deklarate të Putin. Kjo nuk nuk kupton që Vladimir Putin mund të përdorë armën bërthamore. Jo, e tha, domethënë në mënyrë eksplicite, ne nuk do të përdorim armën bërthamore, por do të vazhdojmë, do të trajtojmë më vonë ofensivën hap pas hapi, etap pas etape, siç që edhe kemi paramenduar, sipas gjithmonë optikës pikpamjeve të tij. Përjashtohet përdorimi i armës bërthamore dhe për këtë kanë një merit Shtetet e Bashkuara, të cilat imponuan një kufizim, një limit shantazhit nuklear që vinte nga Vladimir Putini, pra përgjatë 8 muajve, 9 muajve të fundit të luftimeve në territorin Ukrainas, i treguan limitet të cilat po e detyrojnë atë të fitoj ose të humbas në përmjet një lufte konvencionale.